para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Fituesi i spektaklit më të famshëm në Shqipëri, Luizi, është protagonisti në filmin e ri të titulluar Në Kuadër të Dashurisë. Ai luan për krah aktores Olta Gixhari, me të cilin ishin rival gjatë qëndrimit në shtëpinë e famshme, ku mes tyre pati shumë sherrë, por edhe momente të lumtura. Premiera e filmit u dha të hënën, dhe mirëpritja nga ana e fansave të mbledhur për t'i parë nga afër yjet ishte jashtëzakonshme. Luizi gjatë parakalimit në tapetin e kuq të premierës bashkë me partneret e tij Chiara Tito, nuk hezitoi të ndalonte për të bërë foto me ta. Të gjithë momentin e tij gjatë shfaqjes në Pallatin e Kongresëve në Tiranë, Eli e ndaudhe me fansat në llogarinë e tij në Instagram. Aty këngëtari Shkëdran ka falendëruar mbështetjet e tij për përkrahjen duke i quajtur si forca e tij. Një nga 10 urdhërimet thotë: "Mos e lakmo kursendin e huaj për të keq." E unë nuk lakmoj asgjë. Dhe kjo është e gjitha dhurat që ju të gjithë ma keni bërë. Dhe po të kisha në tjetë, nuk doja ktheja secilit atë që ju meritoni. Faleminderit që ekzistoni, jeni forca ime, Zoti ju bekoft, ka shkruar Luizi në mbishkrimin e postimit. Ndryshe, Luizi dhe Chiara kanë qenë në qendër të vëmendjes që kur u bën pjesë e spektaklit më të famshëm në Shqipëri, dysha u njoftuan dhe krijuan romancën brenda shtëpisë së madhe, ndërsa edhe kur urzuan dashurinë në natën finale të spektaklit.